kur një njeri që është i pushtuar nga gjindi dhe gjindi është i dashuruar me të, ja, pikërisht u fillon bën drog ose luan kumar ose bën nga këto lloj gjërash. Ky është rasti që i thua që është dashuruar gjindi me njeriu, pra që shoqërohet me vesin. Doja të ndaja disa, domethënë, aspekte në disa forma, në cilët gjindit hynë tek njeriu. Nuk do të thotë që gjindi mund të hyjë vetëm nëpërmjet magjisë tek trupi njeriu. Mund të hyjë edhe nëpërmjet syshit, urrejtjes, xhelozisë. Mund të hyjë edhe nëpërmjet epsheve apo shprehnimeve të epsheve në dynja. Mund të hyjë nëpërmjet harame, kur njeriu pi alkool për shkak ose konsumon mishdherrje. Kur njeriu shkon nëpër disco, nëpër muzikë, kur domethënë ato vende të cilët nuk lejohen. E kuptoj. Një nga forma drejt kur njeriu pëson një traumë, një pjedhërim, kur pikëllohet. Po një nga format është dhe kur njëriu vetë kënaqet, gëzohet shumë. Pra ndër dhe profetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, mos qesh mi shumë, thot. Sepse qeshura me zëtë lartë e mbes dhemër. Njëriu, muslimani do tjetë mesatar. Dhe çdo njëri do tjetë mesatar. Sepse, ja, as shumë, as mos gëzohet shumë, mos mos gëzohet. Duhet tjetë i përmbajtur, më të sepër se sa mesatar, duhet tjetë i përmbajtur nga anë emocionale. Po, e kuptoj. Duhet jetë i durushëm. E qartë. Edhe prandaj dhe durimi në Kur'an përmendet shumë herë. E marrësh. Sabri. E marrësh. Sepse ka vlerat e tij. Kam dëgjuar, edhe më korrigjon nëse kam gabim, që përdorimi i celularëve, domethënë celularët janë një nga mjetet ku gjindet depërtojnë më së fundmi. Apo jo, është e vërtetë? Po, e kam të dëgjuar dhe unë. Sigurisht. Sigurisht. Pra, a lejohet përdorimi i celularëve për të komunikuar me të tjerët, për të, domethënë në çfarë niveli? Pra, çfarë duhet kemi parasysh, çfarë duhet bërë dhe çfarë nuk duhet bërë? Për shembull, që lejohet të komunikosh në Skype, ne këtë e vetë kuptojmë. Po gjëra tjera lejohet të bëjmë me celular? Po. Pra, çfarë ndalohet? Çfarë duhet kemi kujdes? Një nga format në cilët njerëzit na vijnë, domethënë hankohen, është jo përdorimi i telefonit nga personat e tyre. Për shumë më thot, unë mora filanin telefon, mi po nga rpova, unë djeva shumë keqë. Në basë telefonatës, personi në djet i tri dhe trupi, i dhe më koka, edhe në djet nuk në djet mirë. Në këtë rast, normalisht që rritës sociale kanë anë pozitive, po kanë dhe anë negative tyre. Kështë që unë i këshiloj dhe një pjesë të rinjëve të largohen nga ato të ndalurat. Pra i përdorin gjindet, i përdorin këto media, këto rrjete, gjindet, a i kanë, si më thënë, interesit e tyre? Magjistarët po i përdorin magjistarët dhe në përmjet rrjetit sociale. Gjindi kalon, sepse gjindi a krisa zgari. Edhe to janë fluturuse. Me njëherë personit i hynë në trup, në vesh. Edhe i mbetën në kokëse. I qarkullon në përmjet trupit. Pak më pak, që duhet rruhen në këtëra.